Tash ti. Mirë mëngjesi njerëz, ora është 6:53 mëngjesit. Kom punu të natën, kom punu, alo s'kom flejt. Kjo zoja më ka prit në 7 për mu go gati edhe me shku me ble harq. Tash po shkojna me ble harq 7 mëngjes, paramenoni, të natën kom punu, s'kom flejt, alo s'kom flejt. Qysh keshët, qysh keshët, Po nesër krejt mshel, mas nesër. Nesër krejt mshel. Apo t'vjen motra, apo lypet ardh motra, du të me ble harq. Po vjen motra, kjo mujt mas ditit, mas ditit isha qupi gjumit. S'ka sene tani krejt shtjere. S'ka sene? Jo, se sot është e shtune, nesër e dile, tani osta e hone, edhe nuk ban, se bash sot krejt ka uku më konë. Mëre unë marova për gjumë, mëre sytë mu kam pri që që më bo, që që më bo, Qysh e bo, e bo. shpirti o ka të më mdojtë të natën puno, sa ba dritë shko blej harq, Punë e madhe, motra jote është. edhe u gëzova, thash natën, ej, paguhet ma mirë, që atë pagumi, tash do të mi jep apet paret.